u neku ponju video shumë interesant, mund është më ungër pizë, fast food, që ka dushë dhe me hungë peshë. Jep këshilla shumë interesante. Sa një maj mirë i këtë në këshillave dhe që po motivojnë tash mua dhe halama shumë e bosh, që u mëte njerëzit më që ose komente ose mesaje që shi kanë hu 5 kila, 6 kila, veç për video, jem të full, dhe me thonë pa programin Transformove Extreme, që është programi ushqimit të ushtrimeve dhe i suplementeve që ofrohet normalja është program e pages prej ekipit Transformohut. Njerëzit po humbin kilogram edhe veç prej video, se përvrej shumë që halo, edhe pse jemi na transformon ku e kem fillu, ku është fillu me qëllim vetëm që me i zhduk domite, me i mësu njerëzit mënyrën e duhun sa i përket jetesës së shëndetshme, fitnessit, aktivitetit fizik, qysh me bo, qysh duhet se ka pas mungesë të informacionit. Po çfarë që anisa me bo video për vrej që halo, ka mungesë shumë të madhe të informacionit të duhun edhe njerëzit nuk e kuptojnë që për me mirëmbajt peshen edhe me menaxhu qatë peshen është shumë ma lehtë se sa që ja bojnë vetit në tru. I ki shumë të sane standarde, kemi largu brumrat, sheqernat, me bo pak aktivitet fizik edhe shumë lehtë të menaxhen. Tash plot vesin edhe bojnë pytje qysh me mirëmbajt qatë peshë masi që e hupë. Do është një metodë shumë e thjeshtë që ti mund është veç, për shamëll nëse një ditë këtu ja prish, ham pizë, ose ham pite, ose një ditë ki pitë, të natën, ki hongër, kej qatë ka dalë për para. Atër e veç ditën tjetër e nalë për gjysbe, e nalë qatë ditën tjetër e për gjysbe, del hec pak, edhe je kretë në regullë. Ose kitë një avja pas ke prish, një avë, në omi së bo, i kishtu për shamëll një kilë dy që shumica nuk janë asfet, janë nutrientat ndryshem, javën tjetër i ringati, e nalë për gjysë pak, edhe atër, edhe knaq vetën një javë që aty hanë qatë dushë, qa ki qefti, i shian nuk e nalë vetën, edhe javën tjetër e menaxhon, edhe nuk i shtonë mund qato kilogram, shtu që është shumë ma e lecës se që duhë. Gjdo trup është po besoj, është veç individuale, ka eksperiencën e vetë se cili njeri po besoj duhet me ditë me njofë trupin e vetë, që ma ndit me ditë edhe qfa regjimi me e për cilë. Problematika ma e madhe që njerëzi ju duke, cila është me hu peshë, përshu peshë, unë e menoj që kjo dilema ma e madhe, a është ma letë mu trash, a është ma letë mu dopsu. Si pas me jo është njajtë. Do me thonë, këtë në varët për cilit kondit, a dhe në qysh është ajo shprejhja që bari i kojshis është ma i gjelbërt. Do me thonë, këtëve ju duke që për tjertë, për shamull atyne që kanë me hu peshë, ju duke për këta që jenë të ushtu peshë, që a, ju e keni letë, a bëdhen se ju s'keni nevoj për me humë peshë. Po, këta tash që dojnë me shtu peshë, ju do këtë që ata... E kanë shumë letë. Ata shumë letë, që shpishtoni me mujtë mishtu, një kësha shtu dhe shtu 5-6, ka përmerë një atë apetit. Kështë që është problemi njajtë veç dy kondet ndryshme. Njajtë jam fështirë dyat. Bile, për shamull, nëse him kështu ta mënë me teori, me humë peshë mund është edhe veç me dietë pa ushtrime, që mund është me mri me humë peshë, a për me shtu peshë, nëse bën me dietë, veç me dietë pa ushtrime, kime shtu shumë dhjamë dhe normal atër s'ki po kur gjo. Kështu që një aspekt ndështë edhe me shtu peshë, me ndërtu muskuj është ma zërë se sa mi humë 10 kg ose 15 kg edhe më udo.